jam I sigurt që zyra e Këshillit të Evropës në Prishtinë, në shumë procese që kanë pjesë videos, është duke ndihmu Kosovën, më me thonë prej që është themelu kjo zyre pas përfundimit të luftës, po si ndihmë do të thotë që vjen në mënyrë jo të njëjtë siç do të vende sikur Kosova të bëj palë në nënshkruese e konventave, palë e Këshillit të Evropës. Me theks veçantë I kushtuar po është rëndësi fakti që nëse Kosova të bëj pjesë e Këshillit të Evropës, të kishim pas mundësi që vetëm brenda vitit të parë, po flas pas antarësimit të Këshillit të Evropës, nëse do të kishim institucione të konstituara kuvend qeveri me 10 konventa të ratifikojmë dhe të dërgojmë do të thotë këtu në Këshillin e Evropës për ratifikim. Kjo padyshim që do të mundësonte Kosovës të kishte një rol shumë më të madh në bashkëpunim, qoftë në aspektin diplomatik, po qoftë në kuadër të bashkëpunimit gjyqësor në çështjet penale. The rule of law is not merely a legal concept. It is a foundation of every democratic society. It ensures that citizens can trust institutions to protect their rights, apply laws fairly, and guarantee accountability. This principle lies at the very heart of the Council of Europe, and we saw what the Council of Europe could bring in the very good video. We supported this project by the Kosovo Law Institute and its partners Fallen Info because Kosovo's commitment to human rights and the European Convention of Human Rights deserve both encouragement and scrutiny. This project provided both. There are many encouraging findings. The principle of public hearings was largely respected. The language rights of parties were upheld, and almost all individuals involved in proceedings had professional legal representation, and judges are working hard to ensure that the principle of equality of arms is improved. However, other results are a bit more sobering. The application of the Council of Human Rights jurisprudence remains inadequate. Only 13% of judgments made any reference to the Convention. And in 1/3 of those, only in general terms, without citing specific decisions. The average duration for adjudicating cases, nearly 3.5 years, is well beyond what is usually considered a reasonable time under the Convention. And in a significant number of the reviewed cases, courts failed to address all legal claims raised, thus undermining the principle that parties must be heard and their arguments considered. But monitoring the judiciary is not enough. Crucially, this project was not only about research, it was also about empowering citizens. The accompanying public information campaign helped raise awareness of people's rights and the standards courts are expected to uphold. The law is no use if citizens are not aware of it. Nëse lëshohemi tash në standardet të Konventit Evropiane për Drejtat e Njerëzit, të cilat etablohen tutje nga Gjykata Evropiane, ndoshta nëse flasim fillimisht për gjykimin brenda një afati të arsyeshëm kohor, kjo vazhdon me qenë e drejta që më së shumti shkelet nga ana e gjyqësorit. Mirë, po duhet theksuar një çështje. Për nga ngarkesa me lëndë që ka aktualisht gjyqësori objektivisht e ka të pamundur të ofrojë drejtësi brenda një afati të arsyeshëm kohor. Një çështje që e kemi analizuar në shkresat e avokatëve, del se as avokatët nuk e aplikojnë jurisprudencën e Gjykatës Evropiane për drejtat e njerëzit. Përkundër faktit që obligimi është e qartë që bie mbi gjykatat, sikurse ta aplikonin avokatët këtë jurisprudencë, do ta obligonin gjykatën që të jepte përgjigje në kontekst të jurisprudencës së Gjykatës Evropiane për drejtat e njerëzit. Mirë, po në rastet e analizuara, ne nuk kemi evidentuar ndonjë rast që shkresat e avokatëve, kundërshtimet, ankesat e tjera kanë aplikuar jurisprudencën e Gjykatës Evropiane për drejtat e njerëzit. Sa I përket kozgjatjes në rastet që kemi monitoru, rezulton se që nga momenti I inicimit të rastit, ngritja akta akuzës, respektivisht ngritja e parashtrimi I padis, mesatarja e kozgjatjes së trajtimit të rasteve është 1256 ditë. Më e larta është në fushën civile me 1546 ditë dhe në fushën administrative është 788 ditë. Mirë, po unë besoj që secili prej gjyqtarëve kur vendos lidhur me çështjet e ka në vëmendjen e tij që vendimi I tij duhet të jetë në përputhje me
me praktikën e gjykatës evropiane drejta vlerive të njerëzit. Edhe këto besoj fuqishëm. Tash kjo pjesa, nëse nismi prej kësaj, mendoj që është pak diskutabile, a mundi m'ju referu që ka nivel tull të aplikimit të jurisprudencës gjykatës evropiane në vendime, kur është në çështje te vendimorja. Po nëse te vendimorja, përveç vendimorjes e futim edhe çështjen e kozgjatjes lëndëve në proces, atëherë mundi me thonë që nuk jemi në përputhje sepse kemi vonesa mbrana sistemit dhe kjo pastaj e bjen desh me vetë kërkesat e gjykatës evropiane për drejtat e lirit të njerëzit. Realisht, unë pajtona plotësisht që te zvarritja na kena pas një sistem për 10 vite ka qenë, si me thonë, në anarkit plot. Nuk mujna me thonë që ka pas funksionim normal sistemit në kohën derisa ka qeverisun miku. Pastaj o bo reforma e vitit 2010, mrena sistemit ka pas zhvillime, realisht ka pas zhvillime mjaft mëdha dhe ka pas një farë mobilizimin në krijimin e praktikave dhe në krijimin e unifikimit praktikave, po ka pas gjithmonë ngecje për shkak ndoshta shumë elementve, qoftë edhe mungesës gjyqtarëve që ka qenë një mos jashtëzakonisht madhe. Na mujna me thonë që sistemi në gjendjen që është nuk është në gjendjen më të mirë, po ka orë në një stad ku sistemi realisht i nevojitet pjekuria. Kur tham pjekuria, mendoj që gjyqtarët do të ashtë fokusohen të vendimarrja edhe të zbatimi i lirive drejtave të njerëzit në plotëni, do të thotë nuk guxojmë që të ketë vendime që bien ndesh me praktikat e gjykatës evropiane për drejtat e lirit të njerëzit. Edhe unë besoj fuqishëm që këto vendime janë pakic edhe nuk mund të janë vendime në shumicë, pavarësisht që unë pajtona plotësisht këtë pjesën e gjeturave për mungesën për gjykim kohë të arsyeshme. Një gjë që na shqetëson neve si sistem prokurorial është çështja që qeveria nuk ndan buxhetet të kërkuara sipas asaj që ne e parashojmë si të nevojshme, dhe këtë e them me një arsye që ju e dini, në kohën e fundit është rritur numri i gjyqtarëve dhe na vjen shumë mirë që është bërë kjo, por nuk është rritur numri i prokurorëve për shkak të mungesës së buxhetit. Dhe çfarë po ndodh në praktikë? Gjyqtarët me të drejtë caktojnë seanca, por fatkeqësisht nuk kanë mundësi të mbajnë këto seanca për shkak të numrit të vogël të prokurorëve dhe të pamundësisë së tyre për të arritur në të gjitha seancat që i caktojnë gjyqtarët. Pra, kemi një buxhet të harxhuar për numër të gjyqtarëve, të cilët nuk i mbulojmë një buxhet tjetër të atyre njerëzve që janë të detyruar të shkojnë në këto seanca për të përfunduar këto seanca. Dhe ne shohim shumë të arsyeshme përpjekjet e secilit gjyqtar që me i caktu këto seanca për me respektu afatet ligjore dhe me qenë në përputhje me jurisprudencën e gjykatës evropiane për drejtat e njerëzit. Mirë po, për fat keq, nuk kemi mundësi me imbuluar të gjitha këto seanca që po caktohen. Por neve si prokuror, nëse nuk arrim të kemi ndonjë ditë që mund të bëjmë hetime dhe të kryjmë këto veprime të obligueshme ligjore, atëherë cila është cilësia e hetimeve që e bëjmë ne? Cila është cilësia e aktakuzave që ne i paraqesim në gjykatë? Dhe cila është cilësia e përfasimit ton në gjykata apo në seanca?